Përshëndetje të dashur shikues. Jemi këtu me emisionin Muhabet me Arditin, ku të ftuar e kemi Hoxhën Çemal Supi, me të cilin tema bash do të jetë rëndësia e 10 ditësh të fundit të Ramazanit. Hoxh, falënderoj shumë që erdhën në studio. Falënderoj shumë për ftesën dhe për mundësinë që na e dhat për më drejtu shikuesve dëgjuesve tuaj edhe tan përmes portalit tuaj para se me dolë të ditë që i fundit, hu që deshta me të pytë rrëth praktikave që i kemi në Ramazan, si dhe mos dhe tash që e veç ka kalu gjysma e Ramazanit, që po e sheni, që shjen apo praktikohet drejt agjerimi, a kolëshime si në popull, dhe më thonë si, si, të nësi. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu, wassalamu ala rasulillah. Allah e falë dhe, dhe vetëm për i ti ndim dhe falë e kërkojmë, të Allahut madhërisëm janë emrat më të bukur dhe cilësit absolute, ndërsa salavatet dhe selamet tona për shëndetit tona më të sinqerta i dërgojmë mbi të gjithë pejgambert e Allahut xhallahu shanuhu, që Allahu i dërgojmë me mision për me udhëzuar njerëzimin prej rrësirave në dritë. Veçanti mbi Muhamedit alayhi salam që është më e mira krijes që ka shkel mbi sipërfaqen e tokës, mbi familjen e tij të, të ndershme, shokët e tij besnik dhe mbi të ata të, të, të cilët shkojnë rrugës së tyre deri në ditën e, e gjykimit. Sa i përket të lëshimeve, naturisht ne jemi njerës dhe kemi lëshime sa do që të mundohemi me perfekcionu një punë ose një vej, për ose një diqka për jetës tonë. Kemi lëshime, por e rëndësishme është të mos bëjmë lëshime të më dha dhe lëshime të qëllim të. Pra ndaj, lëshime janë e, prezente në disa raste, për shambull, kur të zëmë njerëju me arsyje apo parsyje, pa kështu ju thash gjematit edhe gjumon që lam pas, ju të cilët agjeron, nuk agjeroni me arsye filan arsye ose pa arsye Ju lutëm rrune uh, shenë e mujtë madhëri Ramazan. Qa do thotë, mos me hangër publikisht, mos me pi publikisht, mos me thy shenë të e mujtë madhëri Ramazan. Pra ndaj, uh, këtu dhe dhem shumë zemra, kur ishe njerëzit uh, të i do këtë i shëndosh, do këtë i normal do këtë kështu me po, në më thonë nuk kona e farë pengese, që me mendu se kjo person është i lirë, mos me agjeru, po kur e shë që, në më thonë, e prish, e thënë shëntri në Ramazanit, kjo të dhe me dhe ma shumë. Për mëna një rast, kur një gjematli imi, i cilë është tashë rahmetli, shalallah e kam shiru, thoshte se um, dikur kur kanë jetu bashkarishtë, në shoqërinë kosovare me muslimanët me shqiptarët kanë i jetuar serb, edhe serb, thotë serbët, thotë i rreshën fëmijët e tyre, thotë edhe kur i pashim të hongër ushtim në Ramazan, tu i thonë, mos gaboni me hongër publikisht sepse shqiptarët janë agjërushëm. Tash e kjo dhe, dhe, mfort, fakti, kër njerëzit, dhe më fort fakti kur ishe njerëz të domthon të cilët nëse i pyet thotë jemi shqiptar, nëse i pyet edhe për fe thotë jemi musliman, edhe han publikisht, domthon ajo të dhe fort edhe mendoj se këtë duhet të përqendrohemi ta largojmë sepse është edhe na vjen edhe si kërcënim për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam kur thotë Muhamedi alayhi salam thotë i tër ymeti im thotë do të shkon në xhenet do falur, të jetë i falur përveç ata të cilët zbulohen kur kanë pyet kush janë ata zbuluesit të dërguar me Allah thotë ai i thot, cili ka bënë mëkat thotë edhe Allah e ka mbulu atë mëkat e pastaj ajdel edhe zbulon vet mëkatin të cilën e ka bërë. Prandaj kjo është do të ta ma më e madhe që neve mund të na më qenë prezant tek ne për shkak se ata mendojnë që është diçka e vogël, por jo nuk është e vogël. Është jashtë zakonisht e madhe dhe mendoj që përmes këtij mesazhi me pa po ata vlerën edhe rëndësin edhe të agjerimit, por me pa po dhe peshen e rujtjes së veprave të mira ose ndoshta dhe largimit për veprave të këqija. Hoje në praktikë është edhe niftor që po bëhet është që ka ndot që po e thirr niftor për prit ftesë që më ta kthyaj ftesën në far formë atje. Dhe shumica pe iftoreve po bëhen në restorante me me gjona pak më luksoze, pak më më shumë se sa që i hojmë për ditëshmëri jashtë Ramazanit. Qysh a përkon kjo praktik me mësimet islame? Muj madhreshëm Ramazan. Është muji i ibadetit. Muaj i madhreshëm Ramazan është muaji i kthimit ka Allahu i madhreshëm, i kthimit ka vetvetja, i kthimit ka familja, i kthimit ka komuniteti, ka shoqëria. Do të thonë që me pa po njerëz vetveten e ti se sa so ka mbuar lëshime brenda këtyre 11 muajsh. Do të thonë edhe muaji i përmirësimit. Nuk është ta themi festival ushqimi, nëse kur kam qenë të këm ka bu këtë ushqim, dhe në du t'i bëjt 3-4 lojë të ushime, vose ma shumë, vose më pak, e, ose në ka thirë këtë pa tjetër du t'a thrasë, Pejgamber sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar se duhet me uthi, me uthir në për me shku në përiftar, me me thirr të tjerë në përiftar. iftar. Beleun tham që i ka 30 dit muj madrë shumë Ramazan, do 15 dit me prit musafir, 15 dit me shku musafir që me mar, ose edhe me dhon mundësi, në më dhonë për me përfitu se vape, sepse në mësën pegamber a.s. që ati që i ke dhonë iftar, që ka botë mira aj, sot ty të shkruat se vapi ti, pa ju mungu ati se vapi. Pra nda është mirë, nëse ke thirë tre agjerus, nëse ke thirë djetë agjerus, ty të logaritët një mbëdhje, të logaritët sot dita, sot me 11 mbëdhë dit, në më dhëmë përshka këse ju ke dhoni iftar djetë agjerusve plus vetë vetës të stande agjerimi jëtë, në kjo është një plus shumë i madhë, por të bëjmë gara dhe të hymë bërqë, Në më thonë, kjo është nuk është praktik në regullë. A që ma për shambull, kur shkojmë në për restorone luksozë, gjë që nuk është diqka që du të luftojmë, për du të ndoshtë ata mirë menagjojmë. E, pse ka nevoj unë që ka ha dhe ti që ka hajmë me i posturjet e sociale? A pe bojmë nejen, a pe bojmë iftarin, a pe jetën për më kënaq në dy, më kënaq me familje, më kënaq me, me shoqërin ton, apo vujm më në potë të tjerët se në qëfar menyje, dhe më thonë, pravum, ose në qëfar restoran e shkenë. Pra më ndaj se këtu du të ndryshojmë qasjen dhe du të përmisojmë në mënyrë që e, unë shpesh e, nëse veqë është pa me bu fotografin, edhe pse ndoshta e keni paçë po që fotografi nuk postoj dhe nuk i preferoj e preferoj atë. Ëm e, e bëjmë fotografit para se më ardhë ushqimi ose pasi të konsumohet ushqimi, do në, në mënyrë që s'është ë relevante për atë i cili na përcjell, me po a hëngrëm këtë ushqim apo këtu ushqim, atë është ta përçimi mesazhet ose diçka tjetër, ndërsa kjo na ushqimi uh, pihet mbesin për mua dhe për ty. Prandaj, mendoj se kët aspekt duhet ta përmisojmë. Po para se më dolte vlera 10 ditëve të fundit të Ramazanit, edhe një pyetje për syfyrin, e kuptoj në të, të, praktik mm uh -hmm. -huh. që shumë prej besimtarëve që xherojnë nuk uh, ngritën ngriten hiç në syfyr, për shkak të xhumit ose kanë mundu të çuherat për më shkum punë ose diçka të tillë, që shëshen në këtë praktik. Allah shpër bleft është pytje shumë e vend, është pytje shumë e rëndësishme. Mendoj se ta themi metabolizmi prej një personi tek personi tjetër ndryshon. Po ashtu edhe ta them trupi, nevojat e një trupi prej një trupi tjetër ndryshojnë. Jo të gjithë prej njerëzve kanë nevojë ndoshta të konsumojnë ushqim, por për shkak të dy gjërave të rëndësishme duhet të zgjohemi në syfer. Nëse është nevoja edhe zhogazi. E para është se me laçet bojnë duo. Lutën. Domthon për ata të cilët janë çun syfer. Prandaj, um, qështë që atë kohën e lutjeve të melacheve na me kalu në gjëmë. Nën, qu për 5 minuta, për 3 minuta, për 1 minut, qu pje një gotu, qu pje pak kësë, ose pak jogurt, ose pak diska tjetër që um, me fitu për që ati se vapit, edhe dyta është koha e istikfarit, koha ma mirë e istikfarit është koha e syfyrit. Prandaj, Allah përmenë edhe në Koran, në kone së fyrit, thot, ata bojnë istikfar. Mi kërku falje për lëshime tona, sepse kemi lëshime e, që i dim, por kemi lëshime edhe të pa shumë kemi qëllum që ato dhe thonë edhe pa e, në që me ju Allah të madrë shumë kodë si fyrët për mëna, mëna falë dhe më thonë, përshkak që në dy mirësive ndaj se zdo me lënë si fyrën ani pse, ndërshëta dikush mund të thotë se më prishët gjumi, se sa bajt tani me njerën mas gjysorë, mas 20 minuta dhe thonë, po me gjitha të e, gjeneti është i shtrejt ai, një diqka shumë të vogël, një sakaz, nuk po mu i me marë për pa e pagu. Po gjenetin, xhenetin patjetër do të thonë do ta paguaj më shtret në mënyrë që me fituat. Hoxh pasi jena pran 10 ditësh të fundit të Ramazanit për këtë shikues, cila është vlera e këtij 10 ditësh në Islam. بيعنبيرن صلى الله عليه وسلم أشتمسوس مايمير يوني الله نعبر من القرآن لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. يكني شنبل مطمير النبي نمحمد صلى الله عليه وسلم. na tregojnë familja familjar e pejgamberit alayhis dhe na tregojnë familja pejgamberit alayhis salam të, të gjithë jo me një numër ta themi veç ky person e ai tjetër kur gjë për pejgamberin alayhis por përmendin se pejgamberi alayhis salam edhe shokët e Muhamedit alayhis përmendin se Muhamedi alayhis ka qenë bujar gjatë jetës së tij por kulmi bujarisë së pejgamberit alayhis salam ishte i theksuar ose më së i theksuar në muajin e madhreshëm Ramazan e aq më tepër në 10 netshin e fundit të muajit të madhreshëm Ramazan. Kështu përmendin edhe familjarët e pejgamberit alayhis salam për formën e ibadetit adhurimit të pejgamberit alayhis salam, saqë në ditën e fundit Muhammed, të Muhamedit alayhis salam ta themi e ka palu shtratin e tij i organin e ti ose plafin e ti ose me ata që është në bulu pejambera a.s. edhe është dhonë pas i badetit. Natyrisht që është kot Muhammed sallallahu alaihi ka bënë sy në forma të ndryshme, por çana jep me kuptu kjo. Kjo na jep me kuptu që tash është dhon mas ibadetit, mas adhurimit, në veçanti mas namazit të natës, e, që e kanë gjallëru pejgamberi sallallahu alaihi e kanë drejtu natën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me e, me namaz natës edhe tu e zgjat edhe tu lut Allah të madhërisëm gjatë. Përveç kësaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe familjen e tij. Që do thot, jo me qenë për atyrë që uh, unë po falem, ju e keni për veti. Edhe kjo sa po vjen edhe po nëzhen ven në mesin tonë. Për shumë uh, dukurin edhe nëse e negative, hajtë se për veti ki jo në du të jemi ata të cilët urdhërojmë në të mirë dhe ndalojmë nga e keqja, sepse këtë cilësi, Allah nga ka përmen Kur'an që është cilësi veç e musliman, veç e umetit tonë dhe asë një popullë, asë një umetit tjetër. Do në thotë, urdhërojmë në të mirë dhe ndalojmë nga e keqja. keqa. e shofim se ka një diçka një mirësi, në ta, nuk ngopemi veç veta përjetojmë të provojmë qatë mirë, por dëshërëm që njerës që i dojmë edhe ata provojë është e mirë qoftë për një fakultet, qoftë për një vend pune, qoftë për një diçka, do të thonë, unë kam kalu para te, provoj edhe ti sa është e rëndësishme, shumë e mirë. E këtu për me përfitu shumë, dhe më thonë, në aspektin e mirësive të mëdhoja të natës së kadrit për të cilën pegambera a.s. ka thonë, qysh në ditën e parë, kur ka fillu mu i Ramazan, është një hadithi gjatë, por në umpe për meni këtë piesën ku përna interesanë, Thot pejgamberi alayhis salam, në të, në këtë muaj të madhreshëm Ramazan, thot është një natë më e vlefshme se sa një mi muaj. Kush e privon vetveten e tij prej mirësive të kësaj nate, e ka privuar vetveten e tij prej një mirësie jashtëzakonisht të madhe. Prandaj, pse me elon këta me me çën shembull ynë pejgamberi on alayhi salam për vetveten ton natyrisht ne nuk mund të bëjm ibadet adhurim nuk mund ta njohim Allahun nuk mund ta madhrojm ma Allah, ashtu siç e ka madhruar pejgamberi on alayhi salam por pak të paktën ai me çën synimi ynë ndoshta edhe ne nuk mund të kontribuojm familjen ton siç ka kontribuar Muhamedi alayhi salam por megjithatë ajo me çën rruga jon prandaj kjo është shembulli jon pejgamberi on alayhi kena posi besimtar zakonisht ditë e parë shkojnë më shumë taravi e kanë një farxhallni e tani shkon të rrojë intensitetin ashta bash në ditën e fundit një, intensiteti bjen çka i këshillon çu do të më përgatit besimtari për këtë 10 ditë kjo një maraton e cila nuk zgjat ta themi 2 kilometra as 3 kilometra por është maraton më gjatë 30 ditësh maratona i ibadetit maratona më të madhe ramazan dhe është interesant fenomeni sidomos ndoshta ditën e parë shumë njerëz nuk e dinë që fillon teravit për shkak se teravit fillojnë para xherimit i para prin teravit e xherimit po prej ditës së dytë një dhjetë ditë ose një javë ditë është mund të them që të gjitha xhamit janë të stërmbushura pastaj mesi i muajit të madhreshëm Ramazan e ka një intensitet më të ulët sikur na krijon përshtypjen njerëzit megjithatë të folën por dalin pak në periftar ose presin në periftar dhe nuk ju mjafton koha ndoshta pas iftarit për me shku në teravi dhe kjo i bën për me qenë ata më pasiv në xhamat ose në xhamia në namazet ta themi me me, me ndërsa kur vjen dhjetë ditë i fundit të Ramazanit e, ndoshta sikur e kryten kohën e musafirve dhe të vizitave dhe rikthehen xhamia të sërish interesant në disa është në fenomen në namazin e natës ka më shumë e, prezent gjemat se në namazin e teravive ose në namazin e sabat. Prandaj, mendoj se nuk duhet me ndi lodhje dhe nuk duhet me ndi neglijenc. Me qa tempo që e filloj mujnë e madrishëm Ramazan dhe ditë e parë, në më thonë, do zashtot edhe një herë qasën dhe ditë e dytë. Dërsa edhe dy herë edhe dhe të herë të tjera duhet të jetë doza më e lartë në 10 vjet. Po do të më ndalu shumë prej dy pjesëve të para. Kështu ka qenë pejgamberi po. alayhi salam. Muhamedi alayhi salam ka fillu me para përgatit për muajin e madhreshëm më Ramazan, qysh në muajin uh, Rejab. Pastaj në Shaban, e pastaj në Ramazan dhe ditët e para, pastaj edhe ditët e mesit, e në kulminacion kur e ka palu plafin, e ka palu uh, shtratin e tij pejgamberi alayhi salam 10 vjet në fundit të muajit Ramazan. Pse në aksion në kërkim të natës së Kadrit. Po sonë më sonë s'lomi rreth rreth sot që e thë, do të thonë, cilat janë disa prej praktikave të profe, profetike që i ka i ka i ka bëu pejgamberi alayhis salam në këtë periudhë, do të thonë, dhe ditën e fundit, po që nuk praktikohen në mesin e tun, po janë sunete të harruara në një formë. Ëh, uh, për sunete të ose ta themi ëh uh, të lona shpesh nërhije prej gjematit dhe prej vlezërve dhe motrave është uh. edhe duaja që ojshja nona e besimtarëve, gruaja e pejgamberit alayhis Allah qoftë i kënaqur prej saj, ka pyet pejgamberin alayhis salam, o dërguari Allah Allahut, thotë, nëse unë e mbri natën e Kadrit, thotë çka të them? Si të lutem? Pejgamberi alayhis salam thotë, thuaj Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul al-afwa fa'fu anni ose fa'fu anna muina me thon edhe njëon edhe tjetrin që nëse nuk arrin me thon arabisht ehm um, ose muslimanat ta them shqip ose në gjuhën e tyre. Thot o Allahu im, ti je falës, ti je fisnik, ti je bujor, ti jep. Thot e don falën, më fal mua. Domthon çeta me thon edhe jasht namazit, edhe brenda namaz, edhe me abdes, edhe pa abdes, edhe tu ec, edhe tu vozit, edhe tu punu, o Allah ti e falës e don falën më fal mua. O Allah ti e falës e don falën më fal mua. Prandaj me çem për kësaj. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë që e përmendëm ka thënë më bujor. Mendoj se duhet ta pasurojm um, e, e sevapeve tona me sadaka rjedhëse edhe nëse ne nuk kemi mundësi me marrë një shkollë ose një xhami ose një rrugë ose një çeshme, sepse sa përmendim për sadaka, njerëzit këtu përqendron te shkolla, përqendron te rruga, përqendron te xhamia, përqendron te qeshmja, përqendron. Ato nuk kemi mundsi ndoshta me bë, por unë ti kem mundsi me a blej një par patika një fëmiu i cili e, ose prindet tina, i na e kanë kushtet e liga materiale, do të thon, e çato mua na me bë, mua na me blen i çon, mua na me blen i majic, mua na dy kuina me ja paguni faturë të rrymës, do të nuk është patjetër me marrë shkolla dhe xhami natyrisht për ata që kanë Po, por tash nuk kemi ai kategoria, atëherë që mundësi me mri diçka tjetër, prandaj mendoj se me bëni diçka sadak rjedhës, sadak gjarje, ja? që është në të mirën tonë, po një të në ku është shton edhe dashurinë në mesin e atij i cili jep edhe ai që po përfiton. Këtë rast pejgamberi sallallahu alajhi Salam na thotë të hadu, të habu, thë të jepë një dhurata që të shtohet dashuria në mesjush, përndaj, ndoshta në disa raste është mirë, kur është e se me dikan, po nëse mund të them, acarohen mardhonit, është mirë me, me dhonë diqka si dhurat, jo me qëllim korruptimit, por me qëllim të përmisimit të raporteve, në më thonë, në këtë rast është mirë, në më thonë, me, me pa po vetën. Ka këher rastë kur jënë disa gjana të nevëshme në rejthin tonë, dhe unë si individ nuk më më kryve vetë Por është mirë për shembull të konsulto me ty, me dy tre shok, katër pesë shok, edhe të bëjmë një mirësi. Ëm um, mirësitë të tilla bën për ditë mesin e popullit tonë dhe unë jam krenar edhe përmendi shpesh gjumove dhe përmendi edhe në për kumi po të rastin në për ndëja me komunitetin tonë që unë jam krenar që i përkas këti populli. Valajmi populli vogër në numër, po kemi zemër shumë të modhe është njëri me me ta themi me shëndet jo mirë ose ka psu që në shëndetin e tij, bëhen 4-5 vjet edhe apo po po shumë shpejt e, domthonë e qesin në udhë familjen e ti ose ata, domthonë mos flasim për aspektin e shëndetit, po po flasim për të mirat materiale që mund të gëzojnë ai edhe familjarët e tij, domthonë për mirëqenie, për ndërtim të shtëpisë, merrem me tim ose blerë diçka, domthonë alhamdulillah është popull jonë është popull shumë human. Prandaj mendoj se këtë dozën e humanitetit duhet ta ruajmë në disa situata edhe të arrisim, nëse kur kërkohet nevoja, por në asnjë mënyrë të shkojmë të zbejmë ose të zvoglëmë. Pastaj, prej gjanave që pejgamberi alayhis salam ka bënë në muin Ramazan edhe që ne duhet të bëjmë, është leximi Kur'anit të madhërisëm. Muhamedi alayhis salam çdo të Ramazanit ka ardhur Xhibril alayhis salam dhe Xhibril është melaçja më e madhe e Zotit të madhërisëm që detyr ka pas me marr shpallën për Allah të madhërisëm edhe me apru pejgamberve. Gjithë pejgamberve edhe Muhamedi alayhis salam tash kur ka ardhur muaj i madhërisëm Ramazan ka ardhur Xhibril alayhis salam dhe Muhamedi alayhis salam e lexonte, recitonte Kur'anin e madhërisëm para Xhibrilit alayhis salam. Do të thonë kjo ka vazhdu gjatë tërë jetës së pejgamberit alayhis salam me përjashtim në Ramazanin e fundit të jetës së pejgamberit alayhis salam Muhamedi alayhis salam e reciton Kur'anin para Xhibrilit alayhis salam dy herë. Përderisa gjithë jetën e ka lexuar një herë, do thonë në brenda një Ramazani tash e ka lexuar dy herë brenda të muajit madhreshëm Ramazan. Prandaj është e udhës që të pak edhe ata që dinë me lexu Kur'an, edhe ata që nuk dinë me lexu Kur'an arabisht po flasim, është ka zbrit prej Zotit Madhreshëm që ti bin prej fillimit edhe në fund e Kur'anit me me shiku, me u rikthy me mesazhin e Zotit, me me u po realisht me me shpallën që Allahu uh, e, i ia dha njerëzimit përmes Gibrilit edhe përmes Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Ata që nuk din, nuk i din shkronja të se nuk din Ata mund me lezun në gjuën shqipë, Që do më thonë shpërblime ka dhe në në Shqipe Nëse lezun kuftimin e Koranit Pa dushim, Allah nuk hu pas që Allah pa përmenë Koran Kush bënd diqka sa atomi mirë Atomi është i vogël Si njësi me qyta ashtu Si materje Thot do të ashe E i cili bënd sa atomi Kënjë diqka Dherë, në popullë e përmenim sa dzerja Në man, do të ashe, do më dhënë edhe të mirën edhe të keqen. Te onë e ti, me hup të mirët të të kënjerëzit, por të Allah i madrishëm nuk hup, përëndaj, Kur'an e ledzojmë arabisht për me fitu se vape, por nëse e ledzojmë shqip, e, e ledzojmë edhe me fitu se vape edhe me fitu një huri, të jemi qarë, do më dhënë, përveç që fitojmë një huri, kemi edhe se vape të Allah i madrishëm, përëndaj, Uh, është mirë të sa ma shumë të jemi me Koran në madrëshmë në gjitha format. Shpesh e njësë në po do të letëzaj o po në çit situat e, kam një orë ose dy orë të lirë por po më me marr abdes. Do të thonë lexo Kur'an pa marr abdes në këtë rast, nëse i ka faqet arabisht mos e prek. Ato se është e shenjt. Do të thonë mos e prek pa abdes. Po ku ka për kthem shqip mundesh edhe në me marr edhe me lexu, pa abdes nuk është problem kjo punë. Po nëse do me lexuar arabisht, Po s'ki abdest, atëherë ledzo për pa e prejkë, du thonë qatë pjesë. Por mës bësh këputje me steja dhe Koranit më dhërishon. Që ta shë e ka në Koranin në telefon, nësë në po, tablet? Në, në, po, shumë, shumë mundësi e mirë, është interesant, ne jemi generata tre, si do mështi, je shumë ajri se onë. Unë nuk e kam bria të ku, por kam qenë i vogël të them, kur ka dollë Korani në gjuhën Shqipe është për këty për herë të parë, dhe nga të regojnë generata tjera, është interesant për me çfarë ka qenë që për këtë koronën në gjuhën shqipe ta zëm ë uh, Kur'an të zem, um, vitet e të apo flas për ta the 58 ë të shekullit që lan pas sepse Kur'ani në shqip e kanë përkthyer edhe Naim Froshri ka përkthyer Ilomit Koçavzezi domethënë por ato komunizmi ka zhduk ato nuk janë tash ë um, sepse kanë qenë fetare islame, këto duhet më zhduk si pas bot kuptimeve të tyre. Ndërsa, kur është për këthy Korani prej Fetih Mediute, prej Hoqës Sherif Ahmeti, prej Hasanajt, në të regojnë të afërmit tanë edhe gjemati jonë që ka qenë gëzimi jashtë shumë se për herët parë fjallën e latë po e kemi ona në durë tona në gjuën shtipe. Që farë madhë shtije, subhanë Allah, e kanë ble Koranin me kredi. Qa nuk ka qenë qasja e letë mund ka qenë e parritshme. Do të thonë me kredi, na sot me kredi blem do të shtëpi, ja blem diçka tjera, makina vetura, N ndërsa përpara ka qenë jo e lehtë për me pas. Sot Elhamdulillah, Allah ka bë me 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 dhjetra aplikacione mos të teproj më shumë për me pas, do thonë Kur'anin, më na shoqëru edhe gjatë rrugës, më na shoqëru edhe gjatë shtëpisë, edhe gjatë xhamisë, dhe gjatë kudo që ndodhim. Prandaj po gjithherë me qenë prej atyrë të cilat shoqërohem kuran në madreshën dhe kur e përmend edhe punën e kuranit e përmend edhe punën e celularit një në prej dietarëve po thotë kur nuk kam arrit me kuptu se si gjeneratat e para të muslimanve kanë qenë aq fort të lidhur me Kur'anin e madhërisëm, thot derisa kanë dalë celularët, derisa kanë dalë smartphone-at, telefonat e mençur. Thot që tash do të peshosh sot sa e njerëzit të varur prej telefonave, thot tash po kuptoj që të portet ton pas kanë qenë të varur prej Kur'anit të madhërisëm. Hoc pas Ramazanit është edhe festa e Bayramit. <gjitë> ku e, janë do praktika në popullin tonë që nuk përkojnë shumë ashtë të me më mësimet islamet. Për shumë dhe shvizitimi varezov, pastrimi varezov, që u bëtë traditë dhe regullë në gjithë dhe bajram, ose zakonisht grotë me vajtu për e, ata që i kanë vdekë ma frekë e, tjera. So, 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 so zonë vend që islam, so janë gabim që të praktika. La, që për lefti janë, ndërsta një emision të, të tërë me a kushtu këtyre fenomeneve, nuk mujna me dalë në është me rëndësi të shofim se vjen Bajrami. Bajrami vjen fest. Si rezultat, i një mundi 30 ditor. Dhët më thonë, edhe kë Bajram ka emrin fitr. idul fitr. që do thëtë, uh, shumë njerës e ga bojnë, më thujnë, e, lidhen me vitrat. Në mënë, bajrami vitrave, Ka të bëj me vitrat. Absolutisht. Ani pëse vitrat du të me idhonë para se më falë uh, namazi bajramit. Kështu, sepse agjerimi jonë është mes tokës dhe qëllit, për pa u dhonë vitrat. Dhe të thëtë, këshu ka thonë pejambera, a.s. Në gritët për i tokës, po sa rinë në për pa u dhonë vitri. Vitri për ato që ka mundësi materiale me dhonë, si pas hanefive që ne me hanefi, në më dhonë, është vajib, është obligim me u dhonë vitrat. Uh, pastaj, kjo i pën vitrat para namazit të bajrom. Para se më shku me fal namazin e Bayramit, këtu po kam qef me përmen, një diçka shumë mirë, mi vesh tëshat më të bukura, më parfymos, edhe me shku e kurçoj me mëngjes me hanger një hurme ose tri hurme ose pesë hurme ose një ambëlsirë, një baklavë, një diçka që kur shkojmë në namazën e bajramit me me prish. Për pra të hurmeve duhet me më kon tek. Mirë, me qen tek. Se Allahu është tek edhe don tekun. Kështu ka ardhur. Më në transmetim. Allahu është tek edhe do të tekun. Në gjitha porët e jetës, nëse ekziston mundësia me ljon gjana tek, është mirë me ljon tek. <coughs> Tani, e kthehemi prej namazit të Bajramit, është mirë me shku në një rrugë tjetër edhe më kthyni në rrugë tjetër se më dëshmua edhe rruga. Kur themë për namaz të Bajramit, duhet me shku me baba, me familje dhe me njerëz të gjallë, jo me njerëz të cilët kanë vdekur ne nuk i harrojmë të vdekurit ton, por kjo është fest për të gjallët. Un ndiem shumë keq kur edhe hoxhallar thonë shkoni vizitoni Varrez, atë bëni bajram me të vdekurit. kem vjen shumë keq, do të them sepse është uh, ditë gëzimi e nuk është ditë mërzie, nuk është ditë hidhërimi. Prandaj uh, e jona është me kujtu me lutje, me kujtu me dua, uh, kur dush tjera dit por jo në festat fetare, jo në festat që shënohen, për shkak se um, e ka Bajram përveç gëzimit e ka dhe një farë mërzije. Në kujtohet ku ha, kur kemi bo Bajram me dikën që tash nuk, nuk jetën më meneve, më në kam vdek, ose në më dhonë në mungojnë ata edhe vendin në tyre nuk e zenë kërkush. Në më dhonë, që tu të shtëpia, në rok një farë malë, një farë mërzije, e lema me shku të varezat, që atë ditën më të lumë tër të vitit, po e shëndrën në ditën më të piklume të vitit gjë që është gabim. Pra ata i kujtojmë duo, atyre shkojmë ja u varezat, i ndreqim nëse ka nevoj është shafit dhe ose diqka, dhe në dhonë e përmisojmë, por nuk mbjellim bi to, nuk e largojmë atë bari që ka mbi mbi atë vareza, kur dush tjetër, përveç se nedve të mëdhaja që i përmenim popull, edhe nedve të festave të bajram, apo ditve të bajrameve. Pas bajrami Pastaj, të me Pas o... të bërë që në pjesën e fundit, ma bon alal, puna e vajtimit dhe mjerimit dhe kukatis në islam është të ndaluar. Pegamber a.s. ka thonë, nuk është prej nesh, ai cili e gridh vetën, i nuk flokt, i qkyn tesh atë qka ravitët, botë për infuzion kodionë, do më dhonë, du me përmbajt vetën. Po po më vjenë vështirë, po më vjenë rëndë, naturisht që rëndë është, se s'ka logik me jetu me një njeri ta themi 50 vjetë, edhe mos më të dhim të njeri. Nëse s'na në dhimë të çajnierë me 30 vjet, 20 vjet me një njerëz, edhe po domi trap sikur kur gjë atëherë do të, që që të. të a, më kujtë çdo diçka sa në rregull çdo defekt të na atë honest do të thonë çdo njëri më ia thon vet vetvetes por edhe pastaj me më umërzit pa kufi edhe atë nuk është në rregull se muslimani ka kufi do të thonë edhe gëzimi ka kufi edhe mërzia ka kufi edhe i dhënimi ka kufi Unë kush pas së bajrëm që janë 6 ditë të shevolit që janë sunet me vaxheru cila është koha deri kur ka ku edhe a preferohet që në këtë muaj me zëvendësu det nëse dikujt nuk kanë humbur me arsye Allahu shpëleft shumë, shumë pyetje me vend Uh, Pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam ka përmend kush e agjeron muin madhreshum Ramazan me bindjen zotën e madhreshum dhe uh, e përcjell me 6 ditë të Shevalit, thotë është sikurse më agjëru tërkohën. Tani uh, në të përkthim e shehni sikurse me magjëru tër vitin ose me agjëru tër jetën. Edhe një radhë tjetër, se ka rast kur atë tër vitin, atë tër jetën. Po nëse ti agjëron çdo vit, mua më madhresh Ramazan edhe 6 ditë, mos e varet i bën tër jetën edhe tër edhe tër kohën, do të thonë kështu, e ka përmend pejgamberi alayhis salam minimumi. 30 ditë ka Ramazani, herë 10, që është minimumi i shpërblimeve. Se ka përmend pejgamberi alayhis salam, 1 me 10, me 70, me 700 e më tepër prej mirësive që bën në muin madhreshëm Ramazan. S'po flasim 700 e më tepër, po flasim minimum 10. 3 herë 10 bën 300. Domthon, çito 30 ditë e muit madhreshëm Ramazan. Pastaj 6 ditë të Shevalit, mas Bajramit, herë 10 i bën 60, 360. Plus 5 ditë brenda vitit është haram me agjëru. Cilat janë ato? Është ditë e parë fitër fitr Bajramit edhe 4 ditët e Kurban Bajramit. Pra, Kur fillohet me a gjëru 6 ditët e shevalit, veç ditën e parë të bajramit nuk ban me a gjëru. është ndalume, është ditë feste. E mene ar ditën e dytë e tutje ban për me a Por, Par, a ban me bo bajram, ta një pytja tjetër, në ditën e dytë, përderes a ju përthoni po kjoj bajram e ka veç një ditë, edhe a ban me bo bajram 3 ditë, ban me bo bajram 30 ditë. A kemi a gjëru 30 ditë, 16 ditë tjera të bojnë a bajram, Edhe edhe s'është problema e fundit. Se shokët e pejgamberit alayhis salam gjatë tërë kohës, gjatë tër vitit kanë qenë të shqetësuar me muin madhrishëm Ramazan. Gjysmë viti bën dua, o Allah, na mundëso me mri muin madhrishëm Ramazan. Pastaj kur vjen te muin madhrishëm Ramazan, bën çfarë mundën të nin prej të mirave, prej ibadeteve, prej mirësive. Pastaj pasi kalon te Ramazani edhe gjysmë viti tjetër e shqetësohen me a na ka pranuas na ka pranu Allahu ibadetin mirësit që i kemi bën muin e madhshëm Ramazan. Prandaj po bëni bajram në ditën e 2, 3, 30 është problem. Po ditë të shevolin nuk është thonë me xheru 6 sot nuk është njëna pasti. Çfarë ashtu? ajo në beta bërë që atë mbeta bërç është se është hona. Do të thonë brenda honës së muajit Sheval, që ajo mund të jetë 29 ditë ose 30 ditë. Sikurse E muj tjerë që janë të kalendarit islam, kalendarit hanor. Dhe nuk bon vakia me pas në ditë, dit, si kurse që ka shkurti të këne, edhe asë nuk bon vaki 31 ditë, Dhe më dit. në edhe 30 Ose tash përmes aplikacioneve shë, ose e pyt në i hoqës e dikën tjetër, dhe më thonë, dhe kur është dita e fundit që mund e me agjeru shë valen. Dikush mund me agjeru blok ato 6 dit, dikush mund të më agjëru të shtunëve dillave sepse mund ta ketë javën e ngarkuar, dikush tjetër do të thonë e agjëron të hanën tejte, edhe don ose dikush dikush tjetër do të thonë format qysh e përshtatet aty, e rëndësishme që brenda muajit madhreshëm Ramazan me nxon 6 dit. Është mirë nëse kemi mbet në e ditë mungu, me agjëru ato pastaj me e shtishë valën pas tyre në mënyrë që me mripi mirësive. Por ka rast kur Aisha radhiyallahu anha më dhan ka xheru i ka kompenzu ndoshta edhe më vonë ditët që i ka mbet. Bile bile ka rast që i ka kompenzu ndoshta para se marr Ramazani vitit të ardhshëm. Hoj pas Ramazonit, shumë i besimtarëve që e kanë xheru ju kthehen rutinës së njëjtë me kohëve të njëjta, pra bën njëtin që kanë bërë përpara. Nëse kanë fol namaz gjatë Ramazonit, atëherë lojnë namazin. Çka i këshillon këta besimtarë që praktikisht e vrejmë që nuk janë të paktë Kjo është praktik që na bën më, më mërzit, sepse Zoti i Ramazanit është edhe Zoti i nim dhe të tjerë. Zoti i Ramazanit është edhe Zoti i kretë vitit edhe kretë jetë të sumë. Përëndaj, kjo të bën më, më mërzit, sepse edhe bën më në aboni pytje vetës, e patëm për një me a atë agjerim, e patëm për një me që ato. Pas taj më aboni pytje vetës, a mujtë a gjatë Ramazanit me bëqë të punë mira, po më isha dhe? tash a mujta gjat Ramazan të më largu pe çtynë në gabimeve çtynë në mëkateve po më isha edhe tash do të thonë Ramazani ka shumë mirësi për mirësive të ti është edhe se e edukon njeriu do e, e bën më vet kontrollues e shap për shembull të ne fëmiu 7 vjeçar 8 vjeçar agjeron një ditë ose dy ditë ose tre ditë ose ka fëmi që agjerojnë edhe pasyfyrse për të tyre insistojnë që mos më do të thonë edhe ne kemi për ditë. Edhe mësuesja thot, edhe i bën do të thonë shumë në rreth njerëzve më të rëndësishëm por mos më agjëru, por ai megjithatë agjëron edhe nuk i pyet prind, edhe nuk e pyet mësuesën, edhe nuk më keni thirrë se fyr kom agjëru pas fyr. Do të thonë e mëson por me e, bo, me vetë përmbajt vetë vetën e ti. Dërsa të tjerë që e 40 vjeqarë, 50 vjeqarë, matë të ri, matë mëdhaj, edhe nuk, Çka më nai ton ditën pa hongër, bele uj papi. Do të thotë pa konceptuar me taj, pa imagjinuar me taj. Do të thonë ai nuk ka nuk mundet me përmbajt vetë e ti, por djalja po vajza e vogël e, e ka efektin do të thonë agjerimit taj, çështja e besimit. Prandaj të tillët mendoj se duhet këto praktika ti përmisojnë, sepse është për më të ardh keqë, është për më të udhimët, nëse i këthejshë më ka të qyshë para më ku me të ku me taj namaz, ku me të në mirësi që i bone. Në thonë, është mirë që me full me vetë vetën, gjithë do njoni prej nesh, edhe me po, nëse kemi hynë Ramazan më katar, e i kemi lonë më katët. Edhe pas Ramazanit, jenë, jena jen përshëndet për të njëtën me më katën, dhje se që kjo është shajt që na u ka pranu e, mundi, nëse mund të them, adhurimi i mund të madrë Ramazan. Por nëse i këthemi, sërish gabime vëdhe më katëve të njëtë, atëherë, adro që i badeti është në skia. Hujë, një pytjet fundit e kam që nuk lidhët me Ramazonin. E, për gjithë shmeri, e shumë që pasuria është mirësi, ndër së është sprovë me një farëforme. Po i slohëmi në që dy atë janë sprovë. Cëllë është ma sprovë, pasuria a varëfria? Ashtë um, interesant, për jamë berës, sallallahu alaihi sallam, për e dhikrit mëngjesit të mëngjesit dhe të mbramjes, ka bo dua, a u dhu billahi minel, kufre wal faqr thot o Allah thot kërkoj mbrojtje tek ti thot që të më mbrosh prej kufrit kufri është pa besimi thot edhe prej fukarallakut do të thonë këtë dua ka bëu pejgamberi alayhis salam për ditë prandaj është shumë e rond fukarallaku sepse ka mundësi që nuk mund njëri me realizu jetën normale gjona të ma elementari mungojnë për të dhe familjen e ti, është e erond se po pleperment që fukarallakut qënë dherë të armikut, ndonë është shumë erond, por është sprova edhe me pas edhe mos dit me ditë me menaxhu. Është sprova edhe me pas edhe çajë pasuri me çun mëkat. Do mund me me çat mirësi që Allah ta ka dhënë, mi mëkatu Allah të madhërisëm. Por <clears throat> muslimani duhet me lut Allah të madhërisëm. O Allah, më jap pasurinë në dorë e, e jon zemër. Kur kemi pasurin në dorë atë shumë mirësi e madhe. Pasuria botë mirë. Absolutisht, absolutisht. Kur botë mirë, e jo qëllim. Do të është shumë mirësi më dha. Arabët e kanë një fjalë. Për punën e, ta themi dinarët edhe të eurës edhe të parës. Thot e, nëse parja është shërbëtor i yti, thot sa shërbëtor i mirë është. Do të thonë sa punë ti kryen. Thot anëse para të bëhet ty zotri, thot sa zotri i keq është. Çtin më prish me babën, çtin më prish me nonën, çtin më prish me kolleg, me koleg, me familjar, me kret, me zotin çtin më prish. në të them se patjetër do të më mrrish atje. A nëse është shërbëtor e yti para shumë, shumë do të them mirë se ti qelta në rrugë ti qel. E, kështu, do të ti lutem me Allah të madhëshëm, na beqaton Allah me mirësi, me pasuri, na largon Allah fukar Allah kon varfrin sprovat, por megjithatë Allah na mundson çat begati që na çon Allahu me e kënaq Allahun në madhreshëm, me kënaq familjen, me kënaq komunitetin edhe më na pohorin, edhe vetvetja edhe të tjerët. Uj, faleminderit shumë. Faleminderit që ishën në studio. Kënaqësi e ishte imja. Allahu shpëlbeft. Ju faleminderit edhe ju për ftesën. Ju faleminderit për mundësinë që na dhat. ë besoj që të takojmë edhe herave të tjera në tema të tjera. Shkos të ndëruar, ishim me Hoxhin Çemal Supi, ku tema kryesore për cilën biseduam ishte 10 ditë i fundit e Ramazanit, si dhe periudha e pas Ramazanit. Deri të mërkurën tjetër i uroj ditë e net të mbora, agjerim të letë e të pranuar të zotit.